hojni vogël, ata hojni vogël. Pse kast modhe, bre? Po kur të vjeli bilet e martë modhe, e jo të vogël. Opa, u ku i he, mirë pas kanë mësue, mirë pas kanë mësue. E pse, djali mirë, pse po vjel? Si e vazhë milis, unë deshta me vjel. Deshta me vjel? E ma se deshte, pse se vjel, pro? Po ti më dzune, su më lohe. Që, su më lohe, se pëta lili një, su më lohe, dhe më hon pas ka pas me vjela. Ti si ke ty, hajde ti, hojni, vugel. Po, dhjet t'ashtë kalëzajt moj pak ligjerota qajte boba unë e tyve. Hajde, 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 hojni, vugel. Ah, hojni, kjeqë. Eqë, ullë, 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 hojni, kjeqë ata hojni, kjeqë. Ma ka shpetë bre kuru bonë ti ka shajnë, ka që vëcër. Jelën, si, edhe në qërë dhe po vildi. Selimo, po ku të bëshë malë, që bëshë, ma fjash. Nëse po ta lidhë një, i si thiv. A dërë ty që t'ashti, a dërë ty që t'ashti. Oh, oh, hajtë se t'ka dërë ty, të shë ka piri bove të dhe. Oh, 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 oh. A Gjamilet? Që bo? A bon me dhe diqka? Fal! A që këta blej një kifle si ju mund të? Ju në të u? O, e që këtë loda, dishim i vjetë atje. Pes bre. Ah, breve që jem zë mërbut, bre. Mirë, haqë, ecë, hadi, ecë. More, bre. Qasha zëtën. I shkolla. Opa. Oh, miro, miro, miro. Non ha miro. Esk. Profi, profi, professionalista. Professionalista. Oh, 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 oh. Opa! Oh, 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 oh. Po që kjo jemi? Që kjo jemi? Ai, po të në mund. Hup! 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 Ullu! Ullu, ullu, ullu! Hej, mare zët! Hej, mare zët! Ma qiti hojnin të! Po je, a je mirë? Po je la peta? Që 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 mulla, he! Qërë, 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 qërë! Mulla po je! E, këna dite, këna dici, këna mu taku a petë. A në manku. Gjimilet, pa Gjimilet. Ka bo? Me dhe dhe që. Pan! A që ta blej një kifle si jo. Kifle, su kura tje. Mec, mec. E, ato fure. Polizio internazionale. E tu pota dire ne che Jo mi untua. Sono. Ah, Andrew Vicente. A maniero. A maniero. Mats. Fore ti lata, kan sku fore ti lata. Un eskoj e blej kiflen e retroskivën. E çishta. Kan druko nat. More bre, kiflen pja pjeju në atia që kuk në kje. Kukuu! Definitivisht,
Me kjem për policë. Ja, ja. Unë jam bre për të gerë, për manal, për me organizu policinë, për pëllore thela. Për të gjerë, për policë, ja, si jam, si jam. Ja. Hojni, jemi, dobro. E treta e vërteta. Shka po vërtu, bre? A pet ke vjela? Vlaqi bëllit, të ha banone dhe pasom quj hajnë se e kum blekta. E ke blekta? E në pëm po anë banona, majmuni dreqit ati. Se ti as majmun si, pa e din që majmunat më të jenë zhdry pej drujve, bre. Pesho, vlaqi bëllit që ka kanë zhdry. E, a peshe, bro? Normal ti peshe. A pet. E në rovo mjeshtu, në buqet? Po, Gjë berber? No. Po është zotin që më shkumon. Po, ma se patuane. Ma shpet. Mim Roma, usta. Ko kënë zonë, usta, ha? Po. Ani ma se ta krysh këtë qunin një rumje. Dishka, për nëllët këshyri dishka që të unën. Nëllu sta veç pak, pa dhe që kënin e ti. Lisini, nuk ka nevoj, këthe ekipin në base e gjeta unë më duket. Mbyllje, e, huna vesh i syni. Pa, hisja?